Në pranverën e vitit 2020, ne për të filluar me reforma të shumanshme, mirë po kjo na u ndërprej padrejtësisht me tillëzisht për gjysmë. Kur nuk do t'ju harrojmë edhe kur nuk do të shkëputemi prej juve, por do t'ju ndihmojmë si asnjë qeveri në Kosovën e pas luftës. Faleminderit. Shumarve jetë të dinjitet shmem, sepse është bërë bol këtë qeverisje, është bërë bol abuzim, ta që kanë abuzuar me vulletin tuaj, kur më nuk e meritojnë besimin tuaj. Sa herë vim në Mitrovic, ndjehemi të nderuar, të gëzuar, por edhe borxhli, sepse Mitrovica i ka dhënë shumë edhe luftës shirintore, edhe zhvillimit ekonomik, edhe ndërtimit të paqes, por është përblyer fare pak e është ndëshkuar shumë. Na jena shërbyes të qytetarve, të poplit, kur sundimtar e zullumqar, qëfar kemi pon të kaluar. Kjo mas ditja e ko pak rëzik se djena i musafira në i kush. E dhe nështë dhe i thot, adhe që ka u pi pres musafir, shkoni votoni ju tjertë. Adhe ma mirë është me kryin më njëz ato. Një këtë kesh për juve, jo për ty personalisht, po njerë si vinë për shtetë, mi bon për qëta njerës në ajdime dhe kush në ka vra që të bonja dhe së agela hen personat e gjallë, edhe sëtë janë matë lirë ata në unikë, kur dalim se na familjar, dalim të rrudhën. Ligje për me i gjyku dhe dënu kriminalit munges. Po, të prokuroria speciale, i ka njën vështë tre prokuror për mu marrë me krimit të ljetës. Që shumë dopt. Jo tre, po asë tri letës dalim. Do të shumë, që i bo prokurorë që me një këta, sa do të me njësu procedurë. Në mënyrë që kur të njësë procesin, prokurori, policia jo nësë një kodistat me kriminella. Policia jonë, që me talënë dhe ku marë që ta është përshamë, nuk ka lista me kriminilja sërbë që do të mikon. Policia jonë e kishë këndesh me i posit do lista, me njerë si ju i njëni. E këto do të mja njësja e farë prokuroria. Jënë lëmë do sene, do për i mos dijes, do pak me shërë, po do për i ndrukej. Për neve jënë trona. Shumë trona. Po të kutëj. Pandirë të shumë. Pandirë të shumë.